Kristian, ti si thua, sa e rëndësishme që gjithë kjo traditë që ne kemi, të përcillet edhe nëpërmjet artit, kinemas, teatrit, si mendon? Shumë e rëndësishme, patjetër. Patjetër, ne kemi një letërsi tonën të mrekullueshme. Ne kemi një histori të gjatë të kinemas tonën, shumë të bukur, gjë që ne kemi folur bashkë shpesh mbi kinemanë dhe mbi teatrin. Ne kemi sot shkrimtarë shumë të mirë. Gjë e cila ka ardhur pa dyshim nga e shkuara historike e vëndit tonë. Unë mendoj që teatri, filmi, libri janë elementet më universal cilët e transmitojnë gjuhën, që transmitojnë traditën, që transmitojnë kulturën. Atë që është kultura jo vetëm thjesht si aktivitet në kuptimin e parë të fjalës në një shfaqje apo në diçka të këtij lloji, por në transmetimin e gjuhës, në njohjen e zakoneve, në njohjen e gjithçkaje që transmetohet nga njëri brez tek tjetri, për gjithçka që këtu ne folëm gjithë bashk, janë padyshim gjëra kulturore, qoftë ushqimit, qoftë gjithçkaje që transmetohen nga prindrit tan, nga gjyshrit, tek prindrit e nga prindrit tek ne. Kultura ka vendin më të rëndësishëm, dramaturgjia shqiptare, tregimi. E vërtet. Kështu që mirë, Kristian, është momenti yt sepse ne duam të dëgjojmë një nga poezitë tuat, bukura si gjithmonë ashtu siç Kristian Koroveshi ditë e interpretoi me atmosferën e veçantë. A, magjike që kryon gjithmonë këtu në studio, ja, tepër emocionuese. Çfarë poezie do të recitosh sot për ne? Un kam zgjedhur një poezi të Fatos Arapit, titullohet Atdheu. Vrava mendjen gjatë se çfarë duhet gjeja në fakt, është një poezi lirike që i kushtohet Atdheut, jo në kuptimin epik të tij, po ka shumë dhimbje, ka shumë trishtim, ka shumë të vërtetë brenda dhe ka një ndjenjë njerëzore të jashtëzakonshme. Kështu që un po shkoj te këndi imi preferuar. E si presim ta dëgjojmë me Atdheun e Fatos Arapit, Kristian Koroveshi. Atdheu, Fatos Arapi. Atdheu është dhimbje. Është dhimbje. Është një prill i pikëlluar në shpirt. Atdheu është kryqi. Kryqi. E mban dhe të mban ty në shpirt. Atdheu është toka e premtuar ku ti shkel si një zot dhe se këndën këmbë. Atdheu s'ka fjalë, ka sy, sy të trishtuar, dhe vdes dëshuria në dëshuri që të çmend. Atdheu është buka e uritur, të ikën nga duar dhe dot nuk e ngopë. Është ëndër dhe angth, edhe shpresë të sfilitur. Me sytë në errësirë, vetë vetën kërkon. Atdheu është varr i hapur, është varr. Një jetë drejt ti shkon me besë që të bindë. Në një pikë loti e mbytë. Lotin fatvrar, në një pik loti, lirin e lind. Atdheu yt, i vogli, i vogli. Ai hynori, i pavdekshmi, si loti.